Edhe në Mitrovicën e Veriut janë organizuar zgjedhje të jashtëzakonshme pas dorëheqjes së kryetarit Goran Rakic për shkak të emërimit të tij zëvendës kryeministër dhe ministri i administratës dhe pushtetit lokal në qeverinë e Kosovës. Për kryeun e kësaj komune garuan Milan Radojevic i listës serbe, Florent Azemi i PDK-s, Erden Atic i vetëvendosjes dhe Dušan Milunović, kandidat i pavarur. Për të parë se si ka rrjedhur procesi zgjedhor në këtë komunë, lidhemi tani drejt për drejt me gazetarin ton Gent Rashiti. Përshëndetje Gent, dhe na thuaj si ka shkuar procesi zgjedhor në Mitrovicën e Veriut. Po, të nderuar shikues, ne jemi këtu në Mitrovicën e Veriut. Bashkë me kolegun Bart Bekteshi kemi qëndruar pothuajse gjatë tërë ditës këtu. Siç po e sheni prapa meje, nuk po vret ndonjë lëvizje e qytetarëve, pra qytetarët po e respektojnë atë far rregullin që deri në orën 19 duhet të dalin, edhe pse nga e kemi një vendim nga Ministria e Shëndetësisë, nga Ministria e Mbrojtjes që deri në orën 23 mund të lëvizin qytetarët nëse kanë punë për votime. Në Mitrovicën e Veriut është vërtetuar një proces i qetë zgjedhor gjatë kësaj dite, pra nuk ka pasur ndonjë tollovi apo ndonjë si që mund të quajmë ashtu ndonjë shkelje të procesit zgjedhor, nuk kanë vetëm ndonjë incident që mund ta dëmtoj këtë proces zgjedhor, me atë sa kemi informuar tani. Qendrat e votimit janë mbyllur në orën 19:00 në të gjithë komunën e Mitrovicës së Veriut, po presim në orën 21 sipas KQZ-s që të dalin edhe rezultatet e para preliminare, sepse kemi pasur disa projeksione nga disa organizata që kush mund të jetë fitues në Mitrovicën e Veriut, nëse mund të supozojmë me që është edhe një komunë me shumicë me shumicë të banorëve të komunitetit serb, edhe me gjasë kanë votuar edhe listën serbe, mirë po, si që tha dhe kolegëm në studio, ka pasur 4 kandidat në këtë komunë, pra ka qenë nga lista serbe, nga Lëvizja Vetëvendosje, nga Partia Demokratike Kosovës dhe një kandidat ka qenë i pavarur. Gjatë ditës së sotme në këtë komunë, me që se jemi në gjendje të jashtëzakonshme, pra në kohë pandemie, kanë qenë disa rregulla që duhet të votohet duke u përmbajtur protokollit të Ministrisë së Shëndetësisë për të respektuar rregullat për kundërpërhapjes së virusit. Edhe ministri Arment Zema i ka qenë në Mitrovicën e Veriut, ka shikuar si po shkon procesi zgjedhor. Ai ka thënë që po respektuan masat kundër virusit, mirëpo të kundërtën e kanë thënë organizata Demokracia në Veprim, se ka thënë se vetëm në këtë proces ka pasur shkelje, pra nuk janë respektuar distanca dhe nuk janë respektuar protokollet kundër përhapjes së virusit në Mitrovicën e Veriut. Nga kjo nuk kemi pasur raportime të tjera. Një raportim zyrtar nga policia e Kosovës ka qenë se një aktivist e lëvizjes vetëvendosje, një vëzhguese, është dyshuar se ka intervenuar në procesin zgjedhor dhe ajo është marrë në pyetje dhe është liruar më një herë. Nuk kemi informata tjetër nëse ka pasur ndonjë shkelje tjetër në procesin zgjedhor, të paktën jo zyrtarisht. Jo zyrtarisht kemi pasur disa informata se ose disa nga kemi pasur disa vërejtje nga partitë politike se ata kanë akuzuar njëra tjetrën, sidomos listën serbe që është votuar në grup, mirëpo zyrtarisht nuk kemi ndonjë informatë të tjerë. Ne do të qëndrojmë këtu dhe do të lidhemi sërish në edicionet e tjera për të raportuar dhe sigurisht pas rezultateve preliminare do të jemi këtu dhe do t'ju njoftojmë në kohë reale se çfarë po ndodh në Mitrovicën e Veriut. Gëzim. Falenderoj shumë Gent për këto informacione që solle për televizionin tan në edicionin qendror të lajmeve në RTK.